Jena pjesën e fundit për sonde dhe për mbyllimi këtë emision të kësa jave me dy princesha që nga kanë ardhë sonde në emision. A jeni motra? Po. Po dokri shumë bukra sonde dhe po dihet që jeni motra. Qështë ke emrin zemër, trega mu? Tina. E mbi emrin Tina? Elshani. Elshani. Ti zemër? Erjona. Erjona, edhe ti mbi emrin e ki Elshani. Në cënë klasje Tina? Isha në të tretën dhe dhe të dalë një pa. U kryta është e treta, dhe më thona? Po. A ke kalu me 5? Po. Sigurt? Ku ke li brejzën në shkollës? Të shpia. Me 5 ka kalu, sigurisht të vajza. Cila jeni të shpia ma problematike? Ti e motra mëllë? Ti, pse ti? Pse bashkë zvogla janë gjithmonë ma problematike? Qka bënd të shpia ti, për shamon? Pse je ma problematike ti? Ja zdrohës, ka pak. Banë zhurëm, ka pak. Shalë muzikë, ka pak. Jo, muzikë ka një herë në shaj, po... Që ka banë? Që ka e pengën motë? Aja vesh të eshat? Po, ja vesh i ka një herë, po... Kjo petë sa petë më lenë. Lenë, se e modhja, dhe më thonë, këtu të modhja, zakonisht, hekin ma shumë prej të voglau, po i durojnë që ashtu ka pak në qafë. Në të një klasi zemër? Gjoshtën e kom baru, tash kemi shku në shtatën. Tash kemi fillu në shtatën, bravo. Motrat që sonë të janë ka duken shumë bukur, na vinë nga komuna e Suarekës, po, të cilat kanë fillu me këndu. Se në Suarek ka shumë këngëtare, për shambull? Këtë këngëtare në Suarek? Shkurtë, shëretja, shkurta, Remzi Osmani, Motrat Mustafa, Pljot e pljot, Mahmud Fera, oja Mahmud, s'ka ka i Suharekës, dhe ka ka moshkën. Cile këntarë ju e pëlqenë, për shumë, ju? Suharekës? Për Suharekë, nuk di, ama... A ma kështu, përgjësi cila? Përgjësi më pëlqenë ma shumë Aida Duce. Aha, po. Ashtë këntarëja jam e preferu me. Okej. Po, dhe tjerë në përgjësi më pëlqenë krejtë. A, do më thonë t'i ko ke ardhë në këtë emision më bosi Aida? A po? Nashta. Bravo. Që sa vite kënoni ju dyja? Që sa vite këndojmë? Këndojmë që 4 vite, kështu duke ju tregu familjarve. Për tash kemi fillu me mënyrë profesionale. Bravo. Me shku në studio. Bravo. A pjo pëlqen? Shumë. Shumë. Cila, ka qef me kënu ma shumë për ju dyja? Të dyja të kemi talent. Cile këngëtarët pëlqen ty? Mun pëlqen Aida Duce edhe... Dujava? Okej. Edhe Flora Gashi. Ha, du më thonë e Suarik, se harroa Florën që? Flora i tanë Suarik, ka kuj falje Florë. Bravo! Mirë, babi, mami pja plësojnë kushtet me kënu. Ju po mësani shumë, se nuk ka me shku me këndu pa mësu mirë. Mas pa dojnë me mësu, tali me kënu. A një të sigur ta? Po. Qëfar ondra është keni njët për shambull? Qa keni qef këtë rritë një? Qëfar qëllimi keni tjetës? Edhe pse jeni dhe vogla, po këtë një pytë? Kër të rritë nam, dëshira jam është që kër të rritë nam, më bom një këngëtor shumë njohër, edhe më mdosh publiku. Bravo. Po, edhe me mosh shumë sana. Shumë përkrahje, me dashëm, shumë dashni me marë, bravo. Ti zemër dhe ti këngëtare, apo? Të dyjat, do më thonë ju kene me vazhdu karrierën e juj. Po. Kure keni kuptu që dini me kënu, për shambull? Kur ka ndollë? A e kujtohet? Unë kam fillu prej moshës 8 vjeqare, dërsa motra i me vogël ka fillu prej moshës 5 vjeqare me këndu. Edhe pasaj babin i vena ka plëcu dëshiren edhe... Ja keni fillu? Po. Bravo! A kene qefë si Dua Lipa për shambull më bo, si Rita Ora për shambull më bo, këngëtarët, shqiptarët që janë me fanë botënore? Se jo. Nuk prish punë, kur gjatë? Unë e kërë këmë do gju historinë e Dua Lipës, dhe më thonë e këmë kuptu që edhe unë ashtë ta një ditë kamë po se jo. Qëka të ka pëlqy të historia Dua Lipës për shambull? Që ajo ka lindë në Kosovë. Po. Edhe ka shku të në jashtë. Edhe Rita Ora ka linë në Kosovë. Bili ka linë në Dranas. Andej ka shku në Angli. Ama ato të dyja sigurisht kanë mësu shumë. Edhe ju të një me spalë me mësu shumë.
Ma ndej më bo si Dua Lipa, si Rita Ora. Ha? Cila qohet ma herët më njës të kënu? Na shta dyja që me ka një herë, po... Jo, na ma përpara qohet. Ti e ma gjëmoshe pak, në qysh. Unë qohet na ma herët. A ta është ti e pak ma gjëmoshe? Edhe... A ke ndonin shpi? Po. Vazhdimisht? Jo, vazhdimisht. Aha. A ke në orë caktum kur doni me kënu përshamon? Jo. S'ke një orë caktum? Këndojmë në kotë lirë. Në kotë lirë. Bravo. Kur ti kryni mësimet? Po. Kur ti jeni okej? Obligimet. A pjo prishni gjumin tjerë vantarëve të familjes? Jo. Hiq, e ke në i dhëmë të veçantë kur ju hyni me këndua, po? Po. Okej. Po thoni që kini mi ndjek ondrat e ju aja kështu mu bose këngëtoat me famë, botë nore. Për shambull si Dua Lipa, për shambull si Rita Ora. Vajzat, a i ndëgjani këtë dyja? Po, Rita Ora në këm pas ndëgju, po dhe Dua Lipën... E ndëgjom? Po. Bravo. A i shku alon pëshim? A ki qef me shku në pëshim? Ta shku alon kry? Po, kam qef me shku në pëshim edhe e di që kam e shku. Okej, e di të kanë premtu që ki me shkua? A të kanë qitë në i kusht, a jo? Ja. Bobi momi, në që se mësën kënon mirë, që në mëshim, që se së mësën... Po, Bobi më ka pas thonë e se mësën shumë atëherë... Dyherë në vetë në pëshim. Që se mësën pak, njëherë në vetë në pëshim. Bravo. Ti që është ma vonë, a ja ma heret. Ti pak ja vishtë të robat motrës, e aja që ka banë që së përna të regonë? A përna e se në kja që së për regonë? A i ndimoni mame të shumë? Po, i ndimoni. Cila masha? Qëfar punë që i balin shpiju? Robote juja i paloni? Po. Bravo. Libra ti mani të veni vetë? Po. Dhe të juja të kryni vetë? Po. Ndimat mohën nuk ka për mame në përbabin se kur i ban dhe të juja të shkollës edhe kur i e okej me vetën? Jo. A po? Mirë, a luni me fmi kështu? Sa, a keni shoqe të shkollës? Po. Lagjes? Kam. Keni? Kemi shoqe. Luni, knoqni? Po. Po, kemi rrath shëshërur. Bravo, a do në me kënu kongën e parë sante? A i një gati? Po. E dhe na pe këtuit këna mi uru shumë fat ju dhe ishala ju shkon karriera që shumë asë miri. Falemendit shumë. Me më premtu që nuk keni mu lasdru kur të boni me fomë më dhe? Jo. Keni menaj që shtu qikat mira? Po. Me mësu shumë? Me do është babin e momin? Po. E zamër tu? Ciao. Sukses, e dhe ju prift e mora. A shkujem të arta oni atje me kënu? Po. Edhe kjo natë me hare, këtu tek ne, në mesin ton, të gjithë kanë vend, ko ka bo halakom, edhe piskom, s'po dihet sen, ku shkon pedon, hajde luj qyshek. Hajde luj qyshek, ti mori shyret, ti e kolle krejt, së pas ka lezet, hajde luj qyshek. Mori shyret, ti e kolle krejt, së pas ka lezet, hajde luj qyshek. O qaj mafia që grejt i boli, hajde luj qyqek. O hajde luj qyqek, ti mori shyret, ti na kolle krejt, sa paska lezet. Hajde luj qyqek, ti mori shyret, ti na kolle krejt, sa paska lezet. Hajde luj qyqek.